Vetëm dy ditë më parë rishjet e shiu, të breshërit si dhe temperaturat e ulta kanë dëmtuar pejmën frotorë në zonën e bashkisë Pogradec. Specialisti i Agjencisë Rajonale të Eksesionit Bujqësor në qarkun Korçë, Melsi Mamutaj, na bën me dije se rishjet e breshërit të rëna gjatë ditëve të fundit në fshatrat Petrush, Nizhavec, Blac, Bletas dhe Alarupja dëmtuar në shkallë të konsiderueshme. Pejmë këto, të cilat kanë çelur si Kumbulla, Qershia, Kajsia dhe Pjeshka. Këto dëmtime do të ndikojnë në uljen e rendimentit, mesatarisht në masën 20-30%, në varësi të zonave që janë prekur nga breshëri si dhe të llojit të pemëve frutor. Gjithashtu, Mamutaj e shprehur se për të bërë parandalimin e dëmtimit të mëtejshëm të këtyre pemëve frutor, nga kalbëzimi dhe sëmundjet të tjera kërpudhore që shkaktohen nga dëmtimet mekanike të breshërit, fermierët e këtyre zonave duhet të kryejnë trajtime kimike me preparate me bazë bakri dhe të tregojnë vëmendje për marrjen e masave paraprake për mimizimin e dëmeve që mund të shkaktojnë uljet e papritura të temperaturave në 0 gradë, pasi në këto kohë rënjet e temperaturave janë të zakonshme për zonën e bashkisë së Pogradecit.